Anija, që të fjalë me tha. Edhe Ismeti nuk o dasht me bo ato, ose masi ka pas qef me i ra bunarit, o dasht me shku me bo llaf me bacin Azem. A po vje o ti, shkojmë bashkë te Ismeti. Pa të mirë, masi baci Azem të ka bo ty ja me nejt gji, ma mirë është unë mos me ardhë, e këqyrim ma vonë çka me bo, e ti shko vetë sot. Unë me shku po, po është kam je fort ranë. Qysh me shku me thonë njerit banja diqysh e me se qel bunarin n'prunë tonë. Është pak ranë, po Ismeti të kupton që të ka çu baci Azem. Ishalla është hajr. Fatmir, edhe diçka. Garantus mos hi, se njerëzit nuk ta majnë fjalën që ta kanë dhonë. Bislim, unë po çona pra sa nuk është bon vonë. Ani Fatmir, qysh t'i kish renet ti?